Te interesou um pormenor disso? Krenohemi për fenë cilën e kemi, krenohemi që jemi pjesëtar të Islamit dhe do të mundohemi, ashtu siç jemi munduar deri më tash, që feja jonë ose ta përfaqësojmë fenë tonë dinitetshëm, ashtu siç paraqet Islami, sepse Islami është fe e paqes. Për arsye se vahabizmi nuk vërehet në fytyrat e njerëzve. Ju mund të shihni njerëz me mjekra në Kosovë, gjatë që sipas parimeve fetare është e lehtëshme. Kurse shenjat e vahabizmit dhe të ekstremizmit në Kosovë absolutisht nuk ka. Ne jemi musliman, por jo nuk jemi terrorista. Kur nuk besoj që shë kam e qenë një ndër problematika që kam ndesh kërë shtetë, se vetë fakti që nuk u konë ndi shka që ka kriju kur një farë konfliktit, dheri ta shqiptarët nuk e kam pas atë farë, që me thonë, konfliktin katolik, musliman, që me thonë, feja e shqiptarëve është shqiptaria, jo muslimanizmi. E kena pasë në rastin, ditën e pavarësisë, Xhamia ka kënun ilahi, unë jëmë konë me birë që të tupi. Musë më ka pengu, në skërkuna si ka pengu. Unë jëmë konë tupi e më birë, a ju konë të kënu Kuran. Tjetërin ashtë asha pëti. Dishtë u konën që ajo ku nuk e di që mundet me konë dikun në botë.